Bashkëmoshatarët e nxënësit të vrarë në Shkozet të Durrësit kërkojnë më shumë punë nga të gjithë faktorët për të përballuar krime të tilla. Sipas tyre, zbatimi i ligjit duhet të funksionojë plotësisht. Nxënësit e shkollave të mesme të Sarandës dhe Delvinës dënojnë këtë vepër kriminale e cila tronditi të gjithë vendin. Eri Sulo është presidenti i shkollës së mesme të arsimit të përgjithshëm Hasan Tasini. Tere ishte një ngjarje mjaft shokuese për të gjithë nxënësit kudo në Shqipëri, edhe vetë u indignuan kjo ngjarje. Domethënë që tronditse, edhe mirë është që nxënësit edhe mësuesit e vet prindit të sensibilizojnë për këto gjëra që mos të ndodhin më. Edhe të jemi të vetëdijshëm për këto akte kriminale që ndodhin në Shqipëri. Shokoj të tërve, sepse që jesi shoku jon, ne ato duhet i parandalojnë në shkollë.